Makina e personazhit të njohur në TikTok Ozak Braçi është djegur gjatë natës teksa mjeti ishte parkuar pranë banesës së tij. Por ditën e djeshme një live të realizuar në TikTok, një tjetër personazh i njohur në këtë rrjet i ka thënë se unë e di kush ta ka djegur makinën, por edhe pas kësaj Kozaku deklaron se e ka falur personin që i ka djegur sepse nuk do t'ja di më për atë makinë. Kozak Braçi ka publikuar pamjet nga një makinë flak e cila është shkrumbuar tërësisht nga zjarri. Pas ngjarjes, personazhi TikTok ka shpërthyer në ofendim në rrjetet sociale, ku kërcënon se do e gjej vetë personin që i vuri flakën atë mjetit e tij, se nuk e gjen shteti. Ai është shprehur se kjo nuk është hera parë që i ndodh një incident i tillë, por nuk e gjeti shteti këtë herë do e gjej vetë, shkruan Kozaku, krahas imazheve. Ndërsa shton, jam quar në 4 të mëngjesit dhe kam parë këtë pamje, duke mu djegur makina. Në shtëpi dhe në makinë, lëviz fëmia im 6 muajsh, është e disata herë që ndodhin këto gjëra. Dikush që ka diçka me mua le të më gjej 24 orë rrugëve jam, por jo tek makina dhe shtëpia ime, ku ka vetëm gra fëmi. Kujtojmë se teksa policia vion hetimet për ngjarjen vet Kozaku, nuk ka nguruar të postojë një video në rrjetet sociale. Unë më shumë e kam se më kanë trembur çunin. Tek shtëpia se ka plasur makina, por nuk jeni burra ju që bëni këto gjeste. Nesër i ke blej prap makinë, nuk i kemi kujt borxh, po të keni gjë me këmbë, thot ndër të tjera Kozaku.